dhënë naftë deri dje, pjesë e një faze caktuar të këtij procesi natyrisht për të ardhur në këtë fazë ku kemi hyrë këtë vit. Jo të gjithë përfituesit ishin ata që e meritonin dhe e përdornin naftën për punë bujqësie. Jo të gjithë. Sepse skema e ndarjes për pronësi, për tokën, për posedimin e tokës, për sasinë e tokës, ishte një skemë që kishte problematikën e vet për shkak se në shumë raste pronësia e tokës nuk është atyre që e punojnë tokën. Ata që punojnë tokën janë qeramarës. Dhe nafta ju shkonte atyre që po përtej kësaj nuk e ka Bashkimi Evropian këtë skemë, ne po shkojmë drejt Bashkimit Evropian, jemi kritikuar për këtë skemë, e kemi justifikuar me idenë e një faze caktuar, tani kemi ardhur tek hapi tjetër. Pra nuk do japim një mbështetje që në bazë sasive me një llogari në bazë shembullve që solli dhe ministri është 300.000 lekë të vjetra, por do japim një mbështetje që shkon në 7-8 milion lekë të vjetra përsëri, pra nga 300 euro në 7-8.000 euro, në rast se thjesht dhe vetëm ai që shet prodhimin e vet, paraqet faturën direkt produsit, fermerit. Paraqit faturën që ti e shite dhe merr 10% të TVSH-s nga ajo faturë mbrapsht para në dorë. Nuk ka, edhe me ato para pastaj do të blesh naftë, blej naftë sa të duash, por nuk është nafta këtu. Domethënë ata që flasin janë të verbër dhe të ligj. Dhe e vetmja gjë që ju intereson është si të nxisin sherr dhe si të nxisin mërzi dhe si të nxisin agresivitet ndaj qeverisë.